Një nga katër projektet e bashkisë Maliqin infrastrukturën rrugore brenda fshatrave është edhe projekti i një prej rrugëve të fshatit Podgorie. Projekti ka përfshirë asfaltimin e një gjatësie 260 metër rrugë, sistemimin e kanaleve anësore, vendosjen e 10 pucetave, si dhe ndërtimin e mureve anësore. Një gjë e tillë është bërë me dije nga përgjegjësi punimeve Nuri Beqiraj. Kam përfshirë kanale, mure, asfaltim, edhe mure me bloqe mbi asfaltimin. 1260 metër katrore e shtruam asfalt me dyshe. Tash është në përfundim, tash u përbun bordura, kanale, me ben, jemi në përfundim, po vëmë bloqet bi bordurat. Sot jemi në përfundim. Rekonstruksioni kësaj rrugë në fshatin Podgorie është pritur mirë edhe nga banorët. Segmentet rrugore janë ato që kanë qenë problem edhe për banorët e kësaj lagje. Katër projekte përfshirë edhe rrugën e brendshme të fshatit Podgorie janë investime me të ardhurat e bashkisë Maliqit. E kishim shumë të nevojshëm. Ju falenderoj shumë. Ishte problemi, ishte shumë. Tani ishte shumë mirë, tashi shpëtuam.